dentist. Ja troki ta derën për herë të parë. Gjaja dentistin vizitova kur isha 6 vjeçar. Më foli shumë ëmbël dhe më përqafoi me shumë butësi, dhëmbin mashëroi. Në fund të vizitës ai më gëzoi, brushën dhe pastën mua më dhuroi. Gjaja dentistit të falënderoj, më shërove dhëmbin e dhimbja më pushën.